Cabir ibn Semura radıyallahu anhu tregon se profeti sallallahu aleyhi ve sellem ka thënë, më erdi Gjibrili aleyhi selam dhe më tha: O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kush arrin njërin nga prindrit dhe nuk i falen gjunahet e përpasoj hynë në gjehenem, Allahu e largoft nga mëshira vetë, thash amin. Më tha, kush arrin muajin e Ramazanit dhe nuk i falen gjunahet dhe përpasoj hynë gjehenem, Allahu e largoft nga mëshira vetë, thash amin. Më tha, nëse ti përmendesh pranë dikujt dhe ai nuk qon salavat për ty, atë Allahu e largof nga mëshira vet, thash amin. Në ky hadith mësohet se muaj i Ramazanit është shkak për fshirjen e gjunaheve. Dhe kush arrin muajin e Ramazanit dhe nuk i falen gjunahet, ai është larg mëshirës së Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj këtë muaj që është muaj i faljes duhet ta mbylli me tauba, me istighfar dhe me tauba, me shpresën se Allahu i lartësuar do të na falë. Ne kemi gjunahe dhe mangësi. Ne kemi kryer agjërimin, por kemi mangësi. Kështu që duhet të kërkojmë falje Allahut për gjunahet dhe mangësitë që kemi. Të bëjmë tauba nasuh tek Allahu i lartësuar, tauba të çiltër nga gjitha gjunahet. Të mos këmbgulim në veprimin e ndonjë gjunahu. Vendosim mos me bëj gjunahe. Të ndjejmë keqardhje për gjunahet që kemi bërë. Kërkojmë falje për gjunahet që kemi bërë. Allahu i lartuar e ka bërë thirrje të gjithëve të bëjmë tauba. Thot, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bëni tauba të gjithë o besimtarët tek Allahu në mënyrë që shpëtoni. Po ashtu Allahu thot në Kur'an: Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. O besimtar, bëni tauba të çiltër tek Allahu subhanahu wa ta'ala. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wa sallam ka thënë: Ya ayyuhan nas tubu ila Allahi wastaghfiruh fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. O njerëz, kthehuni me tauba tek Allahu dhe kërkojni falje atij, se unë bëj tauba, kthehem me tauba tek Allahu 100 herë në ditë. Pra thoni astaghfirullahu atubu ilayh, i kërkoj falje Allahut dhe kthehem me tauba tek Allahu i lartësuar. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu ka treguar se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: inni astaghfirullahi fil yawm astaghfirullaha fil yawmi akthara min 70 marra. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam: unë i kërkoj falje Allahut të lartësuar në ditë më shumë se 70 herë. Allahu gëzohet shumë me tauben që bën robi. Kur robi heq dorë nga gjunahu, vendos për të mos e bërë më, bëhet pishmon që e ka bo gjunahun dhe i kërkon falje Allahut, Allahu gëzohet. Gëzohet ma shumë se sa një njeri që ndodhet në një shkretir, ka kafshën me vete mbi cilën ka ushqimin dhe ujin. Ndërkaq, e hum kafshën, e kërkon dhe e kërkon për nuk e gjenë. Ullet në nëhije në një peme duke pritë vdekjen.
sepse uji pa ujë nuk mund të jetohet në shkretir. Uji ka humbë kafshën dhe pret ashtu në hirë e pemës vdekje. Duke prit, befasisht vjen kafsha. Gëzohet shumë. E kap kafshën e ti për kapistre, dhe ven për kapistre, edhe nga gëzimi i madh gabon e thot: Allahumma ente abdi wa ana rabbuk, akhta min shiddati al-farah. O Allah, ti je robi im dhe unë jam zoti yt. Gabon nga gëzimi i madh, do të thënë i gatrohet goja. Ky njeri e humbi shpresën dhe qenë në pritje të vdekjes. Pa pritur, vjen deveja me ujë dhe ushqimin. Ujë është shkaku i jetës, pa cilën njeriu nuk jeton dot, nuk shpëton dot në shkretir. Imagjinoni çfarë gëzimi të madh ka ky njeri. Allahu i lartësuar gëzohet më shumë me tauben që bën robi. Prandaj, të heqim dorë nga gjunahet, të kërkojmë falje Allahu të lartësuar, të vendosim mos me bërë më gjunahet, sidomos në fund të këtij muaji të begat. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot një hadith: Law kana li ibn Adam wadin min dhahab la tamanna wadiyan wala yamla fahu illa at-turab wa yatubu Allahu ala man tab. Sikur biri i Ademit i kishte dy lugina floriri, do dëshironte të bënte dy. Dhe nuk ka për t'ja mbushur gojën vetëm se dheri, por Allahu i lartësuar ja pranon tauben atij që bën taube. Kushtet e taubes janë tre: me heqë dorë nga gjunahu, kushti i parë; e dyta, me vendosë mos me e bo më këtë gjunah; dhe kushti i tretë, me u bo pishmon për gjunahun e vepruar dhe me ndjek keqardhje pse e ke bërë gjunahun. Këto janë tre kushtet e pranimit të tëubes. Por në qoftë se të gjunahu ka të bëj me të drejtët e njerëzve, atëhere, përveç këtyre tre kushteve, duhet më shlyer detyrimet ndaj njerëzve. Kush e plotson kushtet e tëubes, Allahu i lartësuar e pranon tëuben, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wa yatubu Allahu ala man tab." Allahu ja pranon tëuben atij njeriu që bën tëube. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kështu që ta mbyllim këtë muaj me istighfar dhe me tëube. Me shprejnë se Allahu i lartësuar do të na i falë gjunahet, do të na i pranoj tëuben, do të shpëtoj nga zjarë i gjehenemit dhe do të bëj banor të gjenneteve të lata. E lusë Allahu të na falë, na i pranoj tëuben, na liroj nga zjarë i gjehenemit dhe të na bëj banor të gjennetit e al-Firdaus. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam, wa baraka ala nabiyyina Muhammad.